Atëherë jena në Kovrag, edhe vetë sa u nala, se njëna prej zojave të cilët është fermere e që ka pësu prej reshjeve të fundit që kanë qenë fatale që shpesheni ka zërë shtrerë. Zojë që ke emrin? Laura Salihaj. Laura Salihu. A je fermere apo në blegtori apo qa ma shumë? Mirë në blegtori edhe me so me pemë. Okej, sa bën, çfarë biznesi bën? Zakonisht qa shet speca me sa për shoh? Kom shit speca. Edhe shes qumshtin dëgjoj atje të jeta, 4 vitës. Okej, sa kushton zakonisht ty në vit për me marrë? Që tash i kom shit ka një 50 specat. Kilo. Okej, edhe tash ti, sa ke investu që to për shembull? Më thonë drejtën që tu edhe që atje për 1500 euro, i kom edhe pjesa një, për 1500 euro kom, plus e kom serën që ma ka qky breshni edhe era. Këtu i kom zelet, patligjana, hudrat, qep, kumpirat. Krejt i ka prisha? Krejt. Okej. Sa pare kishe fitu ti me qëto? Po Që tash kishe shit? llogarit, A më në vak me se ne? Po, tash llogarit, unë ka, dhe që tash për që tash ti, diku 130 e diçka herë kom fitu, pa mra brish. Okej. Që kom, speca që kom. Okej. Do më zakonisht dikun 1000 euro, ama shumë diçka kështu? Po. Okej. I kisha shku të 1000. Okej. E kisha Më 500 euro investim, i nxjerr dikun 1000 euro diçka kështu, Qashtu që është tamam për gjysmë. E si vjet i do krejt në humbje. Për si vjet pjesën, këtu edhe këtë pjesën tjetër. Edhe serë fillimin e serës ma ka prish, edhe plus serën tash e kam si vjet mund rrupën, më se nuk qëndron kjo. Është ky shiu se që ka ra, ishin shi, pikat e shiut të mbrenda. Okej, Valla, tash më me shkua dhe këshirim. Po. Je bo, të kom pa me një video. Fol që diçka me ministrin Armend Muja. Po. Edhe nuk e do ke fort i lumtur ai. Çka i thojshe? Jo, nuk thom se so, a din diçka i lumtur, po unë era si papritmas në atë pjesën aty, se unë e dita që po vjen, Okej. edhe shkova me harpë me ma vizitu, domet e mia, si gjithkosh, unë kom thonë, halal ju kof blaqorëve, punojnë, janë punëtor edhe kanë bo. Qashtu gjocave, halal ju kof të gjithëve. Kështu na, do krejt domethënë e ka prishta, a? Po do të edhe dikush tjetër me Këtë edhe dikush tjetër tash edhe na jemi fillimi, unë kom thonë, fillim, nëse të përkran, arrin, mu më përkran burri, përkran vjerin, përkran familje, po do të edhe pak shteti më përkran. Tash breshi ra, ministri ke, ju keni me qështu. Po, Çka, a ke dikush, a është dikush që ka ardhur me këshyr, sa ka dame, ose me bën e fa vlerësime, se çka? Jo, Jo, sa kërkush hala. Letrat i kem qitë në komune, tash sa Okej, çka është letrat në komunë, i vjen? Që i kem dorëzu na, sa që kom speca, Sa keni shpenzua, sa hapësirë keni a qysh? Po. Jo, e kem bo sera që mu ka prish, specat, patatet, sultanat bostani, kollomoqin i kom 2 hektare në zetare edhe atje, edhe ata u shku u prish. Okej, do me pas ke ma shumë se 1000 euro dame, do me, po. Jo, veç këto janë 1000 euro, se unë me llogarit, unë veç kollomoqin mu ka bo dikun 600-700 euro me mill, me ple, me të livrume, me krejt dikun, me fare, me krejt dikun 700 euro për pjetë. Po, ka ndodhur. Okej. Po. Se ple po është shtrejt, ta kështu ple që është. Që të kem bostanin, domethënë, që të e ka bo, a? Po, të shtu, këtu e kam bostanin, dhe bostanin, që të e kam bostanin, që ati e kam do pjepë, në ishë mos po sharron. Jo, s'ka lidhje. Hajde, që ti? Edhe e kam pas atje patligjonat. E kështu, a ka ndodhur në herë që shtu në Kovrag me? Kur, Me ra që unë shtu s'e breshën? maj mend që ky breshën, besa me thonë, nashta se që kjo, që shtu që ky gur ka pas breshën, ka ra këtë pjesë. Ka pas, më herë, domethënë se vitet e Kur? kalume, e ka myt për shembull, i ka prish pak vryma, ka mujt i prish pak. Po, e ka prish breshni pak, ama e ka prish, po ka mujt ka pet nashta më pak mund gjallë, mbas asaj breshni. Ama që kjo pjesë, që ka ra e breshën, edhe s'ke mujt ti kur gjatë, ka bo këtë terr, terr, ti s'ke pas që më pa. Na ndrejtarët bëjshin Ramadan, Ramadan, ata thash po do më thyj gjama, po do më thyj edhe fëmia, u tutën, se u bo krejt qielli i zi, ka ra breshën. Nuk shishe ti çfarë breshi, po kur u ndal, e kem pa atë pjesën. E kështu kon krejt bardhë kon shtruar, a? Pse po Krejt kon? bardhë kon. Kam edhe foto që kom bo, krejt bardhë kon. E do me thënë, me sa përshon ty, jo veç specat e krejt ty ka prish gjithçka, se Krejt edhe mollat çka. e tjera të prishta, Po. që është treshti ti. Ti ku i shis ja ka prish me ato blet ja ka gjujt sanakat e bleve, kur u nali era shiu. Gjyra atje. Po. Po. O, munu i ngrati me hinë në ato, me shtin. E më thonë, me sa fe kuptoj, unë se e poshtë edhe situatën tjetër, në Kovrag gjithçka ka shku dam. Merr. Do të thonë, në Kovrag as vjet Po. nuk prodhon kurrgjë. Kovraga për Kovrag. E Kovraga gjithashtu është katuni që prodhon më shumë të në Istak, apo? Po, Kovraga është toka pjellore për komunën të Istokut, është Kovraga toka që mund është me pas, dash me pemë, dash me perime, dash ka blegtori. Tanë çka ka, unë shpesh i tham burrit, në Kovrag, bës prap me miell, marrë që është tokë pjellore, është tokë e mirë. Do të thonë këtu secili person që ka pas në një farë plani me bën diçka në një farë biznesi të vogël ose pak të madh me bujqësi, si vjet Ka dështu. vesh në humbje. Ka dështu. Okej. Përgjithësi ka Po do as nuk ka mulla, tash ti pritet më rritet edhe pak a shumë çmimi krejt në produkteve, apo? Po. Sa është do të një diçka tjetër i vjen. E kështu sa ju kanë thonë komun që kanë mu vunu as ose ministria Kanë ose çka ajo thonë, thanë ai far. Mrena më fal. Mrena 7 dite kanë thonë do të më çu dokumentet. Okej. Për mrena 7 dite më çu dokumentet. Për tanë që masa ne qysh e vlerësojnë ata damën e këto. Okej. Përshëndetje, si je, a je mirë? Çfarë bën? A je mirë? Ky është? Vjerri. A, vjerri, okej. A je mirë si je? Ju pas ka bo pak dam. Hajde. Për zotit, ski. Tash të këshyrim shteti apo bëhet diçka. Okej. Këtu, Hajde. qitë pjesën që knej, se qërë tash vrehet, tash e gazetarja mund të mos, që qysh kur ka ra shi, qysh u bo krejt ujë, se e ka qky krejt. Po çfarë pak pas kam pshtu, po nuk e Po, që ta më kam pshtu, që Okej. kur vrehet krejt, se qysh ka ra shiu, Amo, çto e pas ka prish krejt. Po, po, krejt pjesë. Që i vjen secila sere, secila gjithë shkon në Kovrag, u shku krejt qështu janë. Krejt. Vend, ti në Kovrag e ki qështu. Sa familje janë në Kovrag? Tash janë kohë gjashtë, vëlla, kështu nuk e muj me dit, veç jem fise, fise janë Salia, Gjocet, Blakqort, Bekaj. E këtu krejt secila pyetjen e mirët me gjithë punë. Çdo, do njeri, përgjithësi, Kovraga, ton mirë me bujqësi. Edhe ton kanë që sosenesh, din, jo spece, jo pem, jo kësu përgjithësi. Okej, si po tani? Laura. Laura. Ky është rrëfimi i Laurës, shkon atë të tjerë. Faleminderit super Laura, faleminderit.